Marja në dorë e udhëheqjes së komunës së Zveçanit nga kryetari shqiptar shkaktoi kundërshtim për te protestës. Ajo kaloi në përleshje ku si pasoi lëndime marrën 93 pjesëtar të këforit e madje disave ju amputua edhe këmba. E pas 365 ditëve nga kjo ngjarje tragjike, vendi njëjt nuk duket ashtu. Madje për shumë muaj brenda nuk e kryente detyrën as kryetari kësaj komune Ilir Peci. Tash ai është aty dhe thotë se situata ka marrë kohë totalisht tjetër, për të mirë sipas tij. Të thamë vërtetën, nuk e kom prit për një kohë shumë të shkurt, se të kthehen qytetarët, kemi takime vazhdimisht me qytetarë, kanë kërkesat e tyre, do thotë një bashkëpunim është shumë i mirë, edhe të qytetarët sërb, me gjithë zyrtarët dhe me mua si kryetar komune, do thotë kanë ndryshuar një situatë 100% nga e cila ka qenë vitin e kalumë me situatën e sëllë, do sot sad për momentin në gjithë që kanë ndryshe. Ditën e sulmit në Zveçanë një situatë të papavarshme ishin edhe gazetarët shqiptarë. Një nga ta tregon që atë ditë u strehuan në një lokal të gastronomisë me pronar serb. Çfarë kemi përjetuar kur kemi hyrë mbranda lokalit ka qenë ndoshta një ndjesi nëse mund të them ashtu, shumë ndryshe asoj se sa kemi përjetuar deri më tani si gazetar që e bëjmë punën tonë, sepse përballë kemi pas persona me trup gjatë të maskuar, të cilët vazhdimisht kanë hedhur shokbomba dhe mjete të tjera shpërthyese ndaj policisë së Kosovës, por edhe afër lokalit këtu dhe të gjithë gazetarët kemi qenë në një stres të madh. Po Zveçanit situatë jo të njëjtë, por të tensionuar kishte edhe në Leposaviç. Aty për disa muaj ishte ngujuar brenda kryetari shqiptar Lulzim Hetemi, të cilin të martën shkoi ta vizitoi zëvendësdrejtori i policisë Veton Elshani. Sipas tyre gjithçka po shkon mirë dhe pa probleme. Pas një viti, kryetari Hetemi thotë se është i kënaqur me punën që po e kryen komuna e tij dhe bashkëpunimit që kanë me komunitetin serb atje. Nuk më je përshkruji që shka qenë, as vetë nuk jem ka besoj si o sëtë situata si kur dy botët ndryshme. Sot është situata e qetë, si kur komuna është në funkcion, si kur gjitha komunit e Kosovës. Protestat para objekteve të komunave veriore erdhen pasi në kryet e tyre, erdhen zyrtarë të partive shqiptare sepse zgjedhjet u bojkotuan nga komuniteti serb. Ata televizjes vetëvendosjes zgjodhen të kryejnë detyrën nga objektet zyrtare, ndërsa ata të PDK-s nëpër objekte paralele. Këta të fundit tash një muaj kanë dalë në objektet zyrtare të komunave të tyre.